Kryetari i Sindikatës së Punonjësve të Universitetit të Shkodrës Peter Saraçi ka kthyer një përgjigje rektores së këtij universiteti Suzana Golemi, lidhur me deklaratën e kësaj të fundit, e cila tha se Saraçi është një kryetar i vetëm që nuk ka mbështetjen e pedagogëve të tjerë për protestën që ka nisur kjo sindikat. Saraçi u shpreh se po të mos ishte i lidhshëm, nuk do të ishte pritur nga ministri i Arsimit në takim, ndërsa ftoi rektoren të firmosë peticionin për kërkesat që kanë. Mihemi keq ardhur për mënyrën e komunikimit, pyetjes se ka dalë një pedagog, po i përgjigjem se një pedagog mund dalin, por nëse nuk është i liçëm nuk thritet në takim me Ministrinë e Arsimit. Nuk kam shef që shifet si sfidë. E ftoj biles atë rektorin të vinë të jetë pjesë e procesit të firmosjes peticionit, meqenëse se është pro këtyre pikave, nuk e ka firmosur peticionin. E ftoj të vinë ta firmosin, apo ndoshta s'ka shef mëse me dal. Rektori i Universitetit Shkodrës, sepse i ka shku informacioni në rrugë zyrtare, nëpërmjet emailit zyrtar, nuk na ka dhënë të drejtën për me përdor sallat për me bë takime me kolektivin. Mbi 80% e punonjësve të Universitetit të Shkodrës, mes të cilëve rreth 140 pedagog nga afro 190 që kanë në total ky universitet, kanë firmosur peticionin me 9 kërkesat e sindikatës, ndërsa deri më tani në këtë sindikat sapo formuar, nga Shkodra janë rreth 80 të antarësuar, që të gjithë pedagog dhe punonjës të universitetit. Peticioni është firmosur masivisht nga punonjësit të Universitetit Shqipërisë. Tash i flitet për mungesë bojkotit, besoj se firmosja e peticionit është një më mirë duan për me shpreh mbështetjen ndaj këtyre pikave. Peticionin aktualisht e kanë firmosur me statistika mbi 80% e punonjësve. Por nuk besoj se ka ndonjë person që nuk don rritjen rrokës dhe përmirësimin e kushteve të punës. Aktualisht keni një antarësi tek rreth 80 punonjës që vazhdojnë për ditë në rritje. Lidhur me pretendimin e rektores Golemi se këto kërkesa që kanë sot sindikata ja ka shtruar në konferencën e rektorve, Saraçi u shpreh se ato pika kanë rënë poshtë të gjitha pas takimit me ministren e Arsimit. Pikat që janë miratuar në konferencën e rektorëve janë kundërshtim të plotë me ato që ne kemi firmosur tek peticioni. Ne kërkojmë rritje të rrogave, përmirësimin e kushteve për gjithë anëtarët, jo për disa po, disa jo. Kjo kanë ne që kanë firmosur në konferencën e rektorëve. Kryeministri ka lviz dhe ka propozuar një rritje minimale 7% me të ardhurën buxhetore, pjesa tjetër nëse ka nga të ardhurën e universitetit. Edhe këtë pikë kena refuzu, sepse kërkojmë që rritjat mos bëhet me të ardhurat e universitetit, sepse do përcjellin një rritje tarifave për studentët. Nuk e kërkojmë rritjen rrogave në këtë mënyrë. Kreu i sindikatës thotë se bojkoti me 17 tetor, ditën kur pritet nis procesi mësimor universiteti, është i pandalshëm në rast se 9 kërkesat e kërkuara nuk realizohen plotësisht. Do vazhdojnë deri në një moment dytë derisa të plotësohen kërkesat ose të kenë një thirrje dytë nga ana e sindikatës. Pedagogët përveç rritjes së pagës për të gjithë punonjësit e universiteteve kërkojnë edhe miratimin e disa pikave të tjera që lidhen me kushtet, transparencën dhe zhvillimin e arsimit të lartë.